ha porum nuque besora. E quando a vete é fituse, as que quando já se sacam neste bucur, que me vão na analisa no festival, aí eu vim para a Nvera, com um zico de Pietro Gassi, texto de Fatos Arabi, një mrekullime, gjithmen, se unë e amarë me texte dhe kangve, dhe Fatos Arabi ishte i shkëllqyshëm, në të qdo mos e këtë texte ishte i mrekullive. Edhe të një ndrëshana në interpretimin e vetë. Edhe ajo këngë, që nuk ishte, do më thënë, atë frymën, po them, të ritmit e të këto gjërat e exagerume, po u kritikua gjë se kishte një lloj fryme fetare, një lloj karakteri të tillë. Edhe asaj ja gjetën atë vegjën, si i thonë, bishtin për ta kritikuar.